In the morning of lovers sleeping tight are rolling by like thunder now. S'di të qesh, por di pse qaj. Poezi nga Kristal Gushi. Vetëm qaj, se nuk qesh dot. E kur kam qeshur ndonjëherë, qeshja nga inercia e të tjerëve, sa e vërtetë unë vetëm qaj, si fëmijë, si i rritur, si prind. S'më ka mbetur lot në sy, tharë, është shteruar krejt, por prap qaj, s'ndal, ngushëllohem me lotët e qeshjes. Kur kam qeshur pak në hershmëri, mbivjeçare. Ju them që i vogël kam qarë, ndoshta s'po e mbaj mend sakt. Kur erdha në botë, të padrejtë, të poshtër, kam ulëritur me të madhe, ndoshta atje parashikova lotët jetësorë. Ma tha mami atje, kur m'i pa sytë e kuq drejtpërdrejt, atë të vërtetë në diell. Më erdhi shumë turp për lotët e syrit. Sa qava kur linda, po qaj e tani që po që do të vdes nga plagët e të paqeshurit. Ah, ç'errësirë! Të qarët e mi ka histori të largët, të afërt, pardje, dje dhe sot. Në atë kohë, gjitonia e djali mistrec, ako e shpesh te shpia ime dhe më shante. Më vonë pa shkak, qllas e tjerë. Se s'bëja prapësira, si të vegjlit e tjerë, vetëm ulja kokën e kur më ofendonte qaja me dënesë, nënë e mbi lot. Ditët ecën. Koha shkonte shpejt nga fillorja te mesmja, përfundova mirë dhe maturën krahas rezultateve të mira në mësime, sjelljes më shembullore si liceist, me një vajzë të bukur u shoqërova më shumë. Bisht kali mbante flokët. Kishte vetull kajtan. Jo vetëm mua më pëlqente, më marroi, se plus bukurisë ishte dhe shembullore, si e tillë dhe maturat paralele kurrë s'e ligështuan, atë qeshje të pandalur asnjëherë. E qeshur ngeli ajo, miq e shokë na kishte ne, u dashurova me shpirtin e saj. Kurrë nuk ia thashë, a je dashuruar o vajzë, ne të gjithë e donim atë si adoleshent, shumë e respektonim. Oh, sa dhimbje ndien, sa shumë lotë derdha, kur atë vajzë e rrëmbyen. Asaj s'u gjet adresa, misteri e mbajti të tërë, nga ajo ditë mua më vdiq qeshja në sy, bashkë me ëndrrat e saj maturante për të qeshur. Koha eci më shpejt se sa ecën ëndrrat e mia. Mbi shpatullat barra e jetës më ra, para disa vjetësh. Më ka dashur një ëngjëll, një zonjë zemre, ku as sot s'e kam pyetur atë, për mëshirë më ke dashuruar, apo për të më sjellë qeshje në sy. As duar dhe as shtëpisë më kanë mbetur. Nuk më kanë ngelur asgjë në jetë. E dogja gjithçka timen. Nga dje jam vetëm një fukara, një endacak i rrugës. S'e di pse bëra këtë nga një krizë xhelozie berberie. Apo i lodhur nga jeta e të paqeshurit. Unë e kam harruar qeshjen. Ne nuk po qeshim më. Unë, maturantja dhe ëngjëlli. Jeta me mua është treguar e tregohet e padrejtë, kur një ëngjëll doja ta rritja vetë, të qeshja të paktën një herë. Ëngjëllin s'e doja. Si mendohet, do të jetoja si një murg për të, të kisha dritë në dy sytë, unë i verbëri, unë i paqeshuri. Sot lotoj për maturanten e dashuruar, marrëzisht, ma rrëmbyen gjaktarët e prostitucionit. Sot e nesër lot për atë ëngjëllin. E pa e rritur dot, e iku larg dhe nga sytë. Sot, nesër dhe pasnesër do të derdh lot për dashurinë që më dashuroi. Vitet e ngelura një det loti do të shndërrohen. S'po qesh akoma. Vetëm qaj pa lot. O Zot i madh, o mëshirëplotë, më merr në parajsë, a më ler në tokë. Por të paktën, vetëm një herë në këtë jetë të qesh vërtet. Do të harroj, do të largohem nga gjithçka, po lutem nga altari, vetëm ëngjëlli të më vijë. Për herë të parë nuk do të qaj, kurrë s'do të vdes, do të jetoj mbi tokë, në këmbë dhe do të qesh. Unë vetëm do të qesh për inat të lotëve jetësorë. 11 janar 2008, ora 4 e 10 minuta.